Çu prej gjumë! Mirë se erdhët, njerëz, prap me një video të re me Besarin ose Beskin. Si sa herë, nëse jeni të ri në kanal, mos harroni me bo like, subscribe, notification all. Jena rikthy me një video shumë të fort, kam me bo reagim kongën e Getinjos, që e ka bo të rejen, nuk ja di as titullin, duket se ka Real Talk, nuk e di, veç pak t'ja shoh. Titullin be, ej! E po më tash titullin e videos e pas ka Real, do me thonë kena me bo reagimin e kongës rejt Getinjos, Real. Okej, që ku u kthym këtu me reagimin ta këshina. Vë veç pak këtë bre, ikmë, ta bëj njerë full screen. Okej, që ku u rikthym këtu me reagimin, konga diku ka na 4 minuta, po nështë ka marrë kohë edhe videoklipi, nuk e di, kojna e këshina. Të mërzoni s'ka e pas në nojtë zoni, ku ku. Hajde, let's go, Getinjo, Real. Çu prej gjumë! 1 minute 37 seconds later. Po du me ja këshir videoklipin, kur ja nis nga ma shpejt, hajde. Opa, veç pak se ja nisi, veç pak. Opa! Do me ja nis! Do me ja nis muzika, kështu që. Let's go. Që kjo ka pru që të ku jam. I'm fucking real, apo kupton? Okej? Që kjo ka pru që të ku jam. I'm fucking real, apo kupton? I love myself, vet jam një mën. Qa që i fort, vet jam kampion. Ja pas ka kajt refrenin e nanës. Sa try hard, o vlla. E pas ka pkut krej. Veç pak ta futi rap ta ngoj edhe njerë. Okej. Që kjo ka pru që të ku jam. I'm fucking real, apo kupton? I love myself, vet jam një mën. Oh, që kjo back vokali, diqysh po t'jep shumë adrenalin edhe që kjo pendrejt shumë refrenin dhe po t'jep diqysh, që ti mu boj zjarr mrena vetës. Ja nuk është shumë i trendi, kom pas në 50 cent, asë si kur 50 cent. Far teksti, o vlla, si e normal, o Getin. Nuk është shumë i trendi, kom pas në 50 cent, asë si kur 50 cent, shefi vetën jetën tem, kur kari s'm ka hangër, mu boj njerë si naj kushi, ama gjithë kam dosh mu bos, jo unë se gjithë jem kondi kushi. Oh, shit. Shumë kong inspirim. Shumë, kjo kong ka në inspirim edhe ta shtin ka një farë zjarr mi mrena vetës që edhe nëse s'munesh me bo një sen e ngot qitë kong edhe për inati ti munesh me bo qatë sen që s'ta ka marrë menja. Okej. Kur s'm kona me mitu si gjithë jem kona original, sa herë jeta shpinën ma ka kthy, e kom qia nal, shumë të shko E kthejna prap mas. Gjithë jem kona original, sa herë jeta shpinën ma ka kthy, e kom qia nal, shumë të shkollës plot ilaçe si me kontum su spital, shoqën kurse kom majt afër, po e kom majt gjithën ka, unë as Ja, Getinjo, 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 mo t'lutna mo, Getinjo. Oh shit, here we go again. Shkollës plot ilaçe si me kontum su spital, shoqën kurse kom majt afër, po e kom majt gjithën ka, unë kus jam kon normal, po kom vet fundit pak jam nal, kërkush sot u dit me shiket loj, këta veç janë të zhvall, teksin pen lexoj janë tel se me më Ja paska kajt tekstin e nanës. Oh shit, zi qka me thonë, diqysh, qitë muzik e ki bo edhe për disco, edhe kur t'jesh vet, edhe kur t'vyn inspirim, për gjithë qka. S'po muj pa e bo rap, të zi sa herë, po nuk po muj. Kana diçka konga shumë, shumë e fort. Si me kontum su spital, shoqën kurse kom majt afër, po e kom majt gjithën ka, unë kus jam kon normal, po kom vet fundit pak jam Pak nal, jam nal. kërkush sot u dit me shiket loj, këta veç janë të zhvall, teksin pen lexoj janë tel se me më t'kryonin s'kom vet, veç pere po voti live e di që keni me mojt mene, kush ka karë që ghetto, ka dështu, ushi mos po dhez, qa me dhez ma shumë fitoj pare, pej 2010, jo Qitu ja u ki palu njerëzve, se shumica kanë thonë, a be tash muziki jo të e majt Getinjon me pare, pezojnë edhe nëse e marr muziki Getinjon me pare e ka vlla. I ka bo një nanë kështu që çka ti në punë ty jeta e Getinjos, o vlla. Kryesorja Getinjo ka lon shenjë në rap, e pse jo Getinjos po dhes. Getinjo ta ban kongën hit edhe për diskotek, qysh e thash më herët, edhe t'jep inspirim, edhe kur t'jesh me shoqni mundesh me ngu, edhe kur t'jesh vet mundesh me ngu, nëse t'vin pak inspirim për me bo një punë që s'mundesh me bo, që ku e ki Getinjon, o vlla. Që ku e ki Getinjo. Jëm kon azilante, kum që ditën vesh me një bashti, e sot sa një golf të shok, e më kushtojmë brek, mos ish kon kazino kare, t'isha. I paska do sejnët shumë fort. Si cila pjesë e jetës vet që tu e paska shtim do këtë. Bile kisha thonën, ajo vetë se u ka bo konga, po unë ja kisha fut real talk. Do me thonë me fol real, mu koni drejt për drejt me publikën. Edhe qysh i paska përshtat, rimat, barsat edhe far flowi paska bon qitë kong, është abnormal. Një me e paska lojën, se tjerë veç janë të zhvall. Okej, vazhdojmë. Ditën vesh me një bashti E sot sa një golf të shok E më kushtojnë brek Mos i shkon kazino karit Isha konun miliarder Sa buxheti i Kosovës i kum shtiun në rulet Plus ka një javës komplet Tu nejt për mi aparat 500.000 i kum ko qek Po ti kum hup keq për një nat Amo vetin ke selo Qërma trupi keq. Për juve që kalunin kazino, shumë ma kjartë mo s'ka ku e kallzon. Është një mesazh që ta përcjell tyje që mos me lujt në kazino. Let's go. Amo vetin ke selo Qërma trupi keq dukat Nesër me bo me mit broke Hi në Evrop me automat Shok të ngusht nuk janë lepera Shok të ngusht janë anonima Në përzida tu qelbira Tu kop diamant safira Binja kjo më në horoskop Amo kur si kom dy ftyra Unë e di që është shoshnia Say my name, say my name Giti giti insomnia Me qinonën nuk bin gjum Pa i kaparët e mia. Se të kongë shumë ma ke bo qefin, tepër, që kjo konga kana ma e mirë se sa Self-made që e ke bo dhe sillet, aty diqysh i knu shumë qejt, a kjo kana diçka shumë energjik, konga t'jep ka energji o vlla, me një fjalë t'jep energji në brendshme. Ditë sot e du bo lej lej artisti Duket si baskia vje me qikësh pinguliti Geti fakultet, loqka t'ikin pe konvikti Jom virus që 10 vjet, shok kur gjonon ko Covid Unë e geto kur Oho. që jeta jam kur su kon easy Tullat si ka qika shok, nuk i zoke frizi Kur pasha nonën nuk më ka palli polici Nuk im rom bërk trunin, punon si Da Vinci Shoki ko Oh, bro, i ki kalu limitet e tuja që të. Për shembull njerëzit ta kanë ditë që këtu o limiti Getinjos, ma shumë se që ka s'mund me bo. Getinjo ju ka thonë, palone gojën, se Getinjo mundet shumë ma nalt. Mrena ju një moj fmit ja këshyri Kom me me qështu njej deri sa të mdel shpirti Ka dal geto që të lërë mos u qel Hip-hopit ju kanë rrit fluk, hi ja prej qel Ose ja Shumë paska fole real, edhe shumë kjartë e paska kallzu për shok do me thonë që ju kanë rritë në burg edhe ky ja u run do me thonë familjet nuk i le shoqnin loq. Qirop të mës ja që s'letrën e mënder I kallë që jam përnone e që jam më t'i reper Unë se kun gjirati njeri nëse s'ja përmeni emrin Veç kur t'ja përmeni emrin qaj njeri e ndron emrin Unë jam huk Veç mi kallzu dhëm të shtime i qenin Unë se du venin e kërkujt amo pedon temin Shoki I don't fuck you mom, I don't fuck you sister Cause I'm a mister Gua jem e shpejt si kur twista Nuk prek organet pista Qa të që suni prek ti Pe me i jon tista Oh shit! Amin amin, loqka vjen kejte për pin Dash një pine me juve keshin si me Mr. Bean. E meritoj mu shumë kong. Definitivisht që Getinjo për qitë kong e meriton mu shumë kong njeri edhe me afut një aplaus. Që kjo kong është vepër, është bash art, muzik art, halal kof. Tekstin bi nivel, beatin bi nivel, flowin bi nivel, çdo sen bi nivel. Vet Getinjo si person bi nivelo. Nice. Okej njerëz, që kjo ke video, besoj që ju ka pëlqy, prapë ju thom, nëse jeni të ri në kanal, mos harroni me bo like, subscribe, notification all edhe jepen e mendim, koment për videot e mia. E juve që e këshirët videon deri në fund, faleminderit që gjetët kohë, e deri në videon tjetër, pace.